إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. O Zoti, hynë ty takon falenderimi, ti e Zoti i lavdrimit dhe i falenderimit. Falenderojmë ty, Allah, për çdo mirësi dhe për çdo begati që na ke falur, ti e dhuruesi i begative pa fund. O Zot, hynë ty të lutëm i në udhëzo në rrugën e drejt, nuk ka dyshim atë që udhëzove ti në rrugën e drejt, nuk ka kusht të devijoj nga ajo. A i cili zgjedh humbjen, a i cili zgjedh devijimin për vetë vetën e ti, e kusht për posteje dhe për veçteje mund të asilja ati rrugën e mbardhë në orientimin e mirë. Ti e udhëzuesi, ti e orientuesi, ti e a i cili jep rrugën e drejt dhe jep mirësi pa fund për rrugët e tu. O Zotë, hynë ty të lutemi, mos e dëna ato të bimë që mblidhet për ty. Mos e dëna ato gjuhë që të regojnë për madhështin tënde. Mos e dëna ato sy që përloten nga frika për te dhe kur, o Allah, mos e dëna ato zemra që brenda mbrendin e tyre kanë dashurin për ty dhe kanë mallin për takimin me ty. Eshhedu en la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin je ti, o Zoti i orientimit, je ti, o Zoti dhuruesi i begative, ti, o i plot pushtetshëm, o i gjithdijshëm. Allahu xhelle xhelaluhu, askush tjetër përveç ti nuk ka të ngjashëm dhe nuk ka të njëjtë, as në adhurim, as në cilësi, as në atribute dhe as në veprat e ti. Thot profeti alayhi salatu wassalam, men qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbihi dakhala al-janna. Ai cili thot fjalën la ilaha illa Allah, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahu xhalla xhelaluhu, që është i vetmi i merituar për adhurimin. Ky nëse thot me sinqeritet hyn xhenet. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashuri Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut xhalla xhelaluhu. Të nderuar vëllezër dhe shumë të nderuara motra muslimane, sot me lejen e Allahut xhalla xhelaluhu do të trajtojmë diçka nga aspektet e mirësisë dhe mëshirës së të Madhit Zot. Sot me lejnë Allahu Gjelle Gjelaluhu do të trajtojmë diçka nga fakti që neve jemi gjithmonë në mëshirën e Allahu dhe në kujdesin e të madhit Zot, dhe se Allahu Gjelle Gjelalu i donë krijesat e ti, i donë njerëzit, e pa dyshim si ku të shkëputet mëshira dhe si ku të shkëputet mirësia e Zotit prej dikujt, prej nesh ose prej nesh të gjithë, dhe pa dyshim në do ishim të shkatruar, në do ishim të mbaruar dhe në do ishim pa dyshim pra të pasuksesshëm këtë jetë dhe në jetën tjetër. Asgjë nuk mund të bëjmë neve pa fuqinë
dhe pa inspirimin dhe pa dëshirën dhe pa begatinë të madhe të Zot. Gjithçka që kemi, gjithçka që përjetojmë për atij e kemi. E megjithatë neve i madhi Zot Kur'anin famlar na tha: "Wa law yu'akhidhullahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabbatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma." Duhet të gjithë kuptojmë se neve në asnjë moment nuk shkëputemi dot nga mëshira e Allahut te lexhelaluhu. E i madhi Zot sikur thot, sikur ti marrin në llogari dhe sikur ti marrin përgjegjësi krijesat ose njerëzit për ato gjëra që bëjnë, pra, për veprat e tyre. Me të vërtet nuk do të mbetej mbi sipërfaqen e tokës asnjë krijesë. Sikur t'ja bën të llogarinë që në këtë moment ose në këtë botë, pa dyshim nuk do të mbetej mbi sipërfaqen e tokës asnjë krijesë. Jo se është i pafuqishëm që ai t'i japi dënimin njerëzve që në këtë jetë, se ne e dim që Allahu xhelle xhelaluhu është ai i cili e dha jetën, dhe ai i cili me sekonda, pra në moment mund ta marrë jetën. Sikur vetëm shiun të ndali këtë begati dhe këtë mirësit madhe, sikur vetëm ujin të ashteroj madhi Zotit cili e bëri burim tjetës, atëherë do të fike jetë absolutisht në këtë si përfaqe toke, nuk do të kishtë më asë një kryes gjallë. A i cili pra e fali jetën dhe fali shumë begati bashkë me jetën e njeriu. Jo se nuk din gjithë shka që veprohet, askush mos mendoj se me veprat e ti mund t'i shpëtoj, mund t'i shpëtoj gjithë dijes dhe vështrimit hynor. Askush mos mendoj se kaloi diçka pra që e bërë një mëkat ose e bërë një gabim ose e bërë një hile ose një mashtrim, edhe mendoj ha se kaloi kjo dhe nuk merdi dënimi për këtë, edhe pa dyshim që e ka diçka pra që unë nuk kam shkel diku. Sepse Allahu xhelle xhelaluhu i din të gjitha, edhe i shënon të gjitha, siç thot qartë Kurani famlar: "Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin." E pa dyshim Allahu Gjelle Gjelaluhu ka qelësat e fshetsis. Zëtron qelësat e fshetsis, din gjithshka që fshien dhe gjithshka që është e dukshme dhe gjithshka që është e padukshme. Gjithshka që ka shkuar është në të tashmen dhe që do të vinë në të ardhmen. E kjo është në ndijen e ti absolute e padushim, sepse i është Zoti i qejve dhe i tokës, është ai i cili kryon gjithshka. E përveç kësaj, Allahu Gjelle Gjelalu din gjithshka që kanë në tokë dhe gjithshka që kanë në detë dhe mbrëndinë e ti. E nuk ka gjethë me miliarda e miliarda bimë, nuk ka gjethë që të bijet si përfaqen e tokës, pra vetëm se e din Allahu Gjelle Gjelalu e asë një farë që të mbilët në mbrëndinë ose në rësirën e tokës, pa dyshim qoftë e thata për e njoma jo që të gjitha janë në një libër shumë të qartë të shënuara. Shumë qartë është shënuara, Imam Kurtubiu, Zoti e mëshiroft, në lidhje me komentin e këtij ajeti thotë: Allahu xhalla xhelaluhu neve për të na treguar madhështinë e tij, na tregoi se edhe këto gjëra të cilat nuk kanë lidhje me dënimin ose me shpërblimin, pra, qoftë gjethet ose qoftë farat që janë brendinë dhe mbarkun e tokës, që nuk kanë lidhje me hesapin edhe me llogarinë, ka shënuar shumë qartë. Atëherë çfarë duhet mendoj robi për veprat të cilat do të merret mbytyje dhe do të llogaritet për to? Prandaj kur zbriti ky ajet i madh, siç tregohet, kanë zbrit bashkë me të 12,000 e gjujt të Allahut xhelle xhelalu, sepse është ajet madhështor i cili i dridh zemrat edhe i cili i bën mendjet që të mendojnë shumë. Pra Allahu xhelle xhelalu i din të gjitha, i shikon të gjitha, i dëgjon të gjitha, se çdo gjë e ka të shënuar në libër. Ya'lamu kha'inata al-ayuni wa ma tukhfi as-sudur. A ke pa kur kalojnë disa veta? Kalojnë disa vete dhe dikush e shef dikë me bish syrit ose bën një shenjë me bish një syrit, duke menduar se askush nuk e vuri re dhe askush nuk e pa.
dhe më qef në zemrën e ti dhe në gjoksin e ti për vllajën e ti ose për dikë tjetër ose për një veprim atë që mendon se nuk e din kush, ndërsa Allahu xhelle xhelalu e zbërtheu këtë situatë në Kur'anin famlar dhe tha: "Ja la muha inatul ayun." Allahu xhelle xhelalu është ai i cili nuk i shpëtojnë pra edhe qoftë edhe ato mashtrimet që bëjnë njerëzit me sy edhe shenjat që bëjnë me sy me bisht e sy, o ama duk fis sudur dhe ato që fshihet në gjokse. Mundohen njerëzit sot që kuptojnë se çka njeriu tjetër në zemër, e mundet kënë shpikje dhe aparatet dhe të kënë bërë edhe gjëra, mundet dhe ta mundohen tjetërit momente pra kur luhet diçka për informacionën. Me gjitha të të vërtetën asaj që më qef njeriu në zemër, përveç ati nuk e din vetëm se i madhi Zot, ati nuk i shpëton asgjë. E sikur t'i jep të Allahu xhelle xhelaluhu ky Zot i plot fuqishëm, i cili është i plot fuqishëm dhe ka fuqi mbi gjithçka, i cili din gjithçka me detaje, i din shumë mirë dhe i regjistron që të gjitha pra, megjithatë sikur donte që t'i dënonte njerëzit, nuk do të linte thot Allahu xhelle xhelaluhu, thot nuk do të linte sipërfaqen e tokës, nuk do të linte asnjë gjallëzë. Nga një herë ai shumë shkon zullumi dhe padrejtësia e njeriu, sa që po t'japi Allahu xhaleshanu ndërshkimi me një herë pra rrafshon sipërfaqen e tokës me krijesa. Imam Ibn Kathiri, Zoti e mëshiroft, përmend se një njeri urdhëronte për mirë, nxiste njerëzit për mirë dhe i ftonte për tek e mira, dhe u tërhiqte vërejtje natyre që mos bëhen pjesë të keqe siç duhet jetë muslimani. I fton të njerëzit që largohen nga adhurimi dikujt tjetër përveç Allahut për adhurimin e Allahut. I fton të njerëzit që mos shkojnë në përvenet e mira, që mos mendojnë se fatin ose se të ardhmën ja hap dikush tjetër përveç ati që e krijoi Allahu xhelle xhelalu. I fton të njerëzit që mos lidhen me të vdekurit, por të lidhen me të gjallin që nuk vdes kur. I fton të njerëzit që të largohen nga mëkati, pra qoftë gënjeshtra, qoftë shpifja, qoftë imoraliteti, qoftë kamata, qoftë të gjitha me radhë. E bën të këtë punë se ky është misioni profetik. E një person i afrohet këtij edhe i thot, o vllai im, i thot, alejke bi nefsi, thot, ki kujdes, thot, vetëm për veten tatën, sepse ai pa drejti, thot, edhe zullumqjarin nuk i bën dëm vetëm se vetvetes vet. Atëherë Abu Huraira radiallahu anhu, transmetuesi i kësaj, i thot, ke dhëbte, wallahi alladhi la ilaha illa hu, thot, gënjeve, thot, i thot këtij personit që thot që ai zullumi dhe padrejtësia dikujt nuk i bën dëm vetëm se vetvetes ti. Pa dyshim ditën që do dalim përpara Allahut xhaleshanu, gjithë secili do japë llogari për mëkat, për mëkatet edhe për gjunat e veta, edhe për padrejtësitë e veta. Por kur përhapet padrejtësia dhe zullumi, ajo fillon që të përfshihet dhe të përhapet pra edhe merr territor dhe merr influencë. Merë influencë, e thot e buhurire vë Allah, i thot pasha Allah, unë thot gënjeve, thot, sepse padrejtësia, thot, përhapet edhe përhapet në një popull ose në një bashkësi, edhe përhapet, thot, deri sa, thot, edhe zogu, që është në fole në vetë, do pësohet prej padrejtësisë njerëzve dhe në gordë brënda në fole. E mësu qudisni se nuk është qudi kjo gjë, pra sepse për deri se Allahu xhaleshanu të mira dhe kësa jetë, edhe krijesat dhe kësa jetë, i krijoj që t'i vejnë shërbim njëriu, nëse njëriu do t'jetë i begat, nëse do t'jetë i mirë, nëse do t'jetë njëri pra ju dhëzuar dhe njëri i hajrit edhe i bereqetshëm, bereqetin do t'ja shtojë Allahu dhe do t'a shohë edhe të krijesat e tjera. E nëse njëriu do shturët, nëse njëriu do jetë zullumqar, mëkatar, mos e çuditni që të gjitha ato që i krijoi Allahu xhaleshanuhu në shërbimin e tij të shkatërohen me shkatrimin e njeriu, pra me shkatrimin e këtij. Por Allahu xhelle xhelaluhu me mëshirën e vet afatizon edhe mbulon. Afatizon jo se është i dobët si shtam, por se afatizon që t'japi mundësi, edhe t'japi afat, edhe t'japi kohë njerëzve që t'pendohen edhe t'kthehen nga e keqa edhe t'kthehen nga padrejtësia. E nëse do t'kthehen, Allahu xhelle xhelalu i pranon ato. Sa bukur e thot profeti alayhi salatu wasalam në hadith, me të vërtet Allahu xhelle shanu më shtrim dorën e faljes, dorën e mëshirës,
gjatë natës që të pendohen mëkatarët e ditës. Edhe është rinë dorën e mëshirës edhe të faljes gjatë ditës që të pendohen mëkatarët e natës. E kjo është gjendja e Allahu Xhelle Xhelalu deri sa thotë të bëhet dita e gjykimit pra deri sa të lindi dielli nga perëndimi e mos ketë më pastaj pranim pendimi ose deri kur njeriu ti mbyllet jeta edhe vdes edhe largohet nga kjo jetë. A nuk e kuptoni që neve na mëshiron Allahu Xhelle Xhelalu? A nuk e kuptoni që Allahu Xhelle Xhelalu i don njerëzit sepse ka në dorë edhe me i shkatru, ka në dorë me apredhe dhe të mirat, ka në dorë që ti bëj gjithçka, pra është i plot fuqishëm dhe i din mirë se çfarë ato bluin vetvetet e tyre në shpirtra edhe mendje. E megjithatë afatizon edhe prapa i pret ato cilët kërkojnë falje dhe duan pendim, i pranon pendimin Allahu Xhelle Xhelalu dhe i fal mëkatet edhe të mëtat. Aspekt tjetër, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, in të gjitheni buke ba i ramatun hëvna anhu, nuk e fira ankum se i atikum, wa nu dëkhilkum mudhëllen kerima. Nëse juve, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, do t'i largoheni mëkateve të mëdhaja, do t'i largoheni mëkateve të mëdhaja të cilat ju ndalohen juve, atëhere, neve do t'ju falim pjesën tjetër, thot Allahu Xhelle Xhelalu, me fistikrinë e ti dhe me madhështinë e ti. Ju falim pjesën tjetër dhe do t'ju fusim juve, do t'ju mundësojmë që t'i jetoni pra dhe t'futeni në banesat të ndershme në xhenetet e begata. Në xhenetet e begata, kush janë këto mëkatet e mëdhaja, të cilat duhet me u largu njeriu që të fitoj faljen e Allahu Xhelle Xhelalu. Ka qenë profeti alayhi salatu wassalam, si që të regon e Ebu Hurejre dhe Busaid el-Khudriju radiallahu anhuma, ka qenë i dërguar i Allahut paqja e Zotit qofë me te, ishte duke mbajt hytbe, dhe si që për i fliste njerëzve, ndalët një moment dhe i thot, Walledhi nëfsi bjedihi, pasha të nëndorën e cilit e shpirti im, pra pasha të madhin Zot betohet, e përsëri tre herë walladhi nafsi biyadihi walladhi nafsi biyadihi, uli kokën profeti alayhi salatu wassalam dhe lodhët i rrodhën vaje, pastaj ngriti kokën me buzëqeshje si në formë përgëzimi për të gjithë njerëzit dhe tha një bushra, një përgëzim shumë të madh për çdo besimtar. Kush i fal 5 vakte betohem pranë Allahut 3 herë, se kush i fal 5 vakte, 5 namazet që i ka obligu Allahu Xhelle Xhelaluhu, e jep zekatin e pasuristi, e agjiron muajnë Ramazanit, e kryen haqin nëse ka mundësi, dhe i lën 7 mëkatet e mëdha. Kush janë 7 mëkatet e mëdha? Largimi nga shirku, ta dhurosh dikë tjetër përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu, ose ta ngresh dikë tjetër, t'i japësh atributet e Allahu, ose të mohosh Allahu Xhelle Xhelaluhu, Zotin e ruaj. Gjithashtu mëkati i dytë është magjia, mos më humor me magji, as për të mirë dhe as për të keq, as me zgjidh magji dhe fare me afru me magjistarët, sepse kjo është kategorikisht e ndaluar, nuk e bën këtë gjë vetëm sa i cili humb besimin në zemrën e tij dhe nuk ka besim në atë që i zbriti Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Vrasja me të padrejtë, kamata, e cila është mëkat shumë i rëndë, pasuria e jetimit mos të merret edhe mos zaptohet edhe mos hahet padrejtisht, gjithashtu tradhtia në betejë, gjithashtu shpifja ndaj femrave të cilat janë të ndershme. Shpifësh për muslimanët ose për muslimanët të cilët janë të ndershëm. Kush largohet nga këto mëkate edhe bën ato që i përmendni profeti alayhi salatu wassalam, do t'i thuhet atij ditën e gjykimit prej të madhit Zot, hyn xhenet me paqe. Hyn parajs me paqe, ky është problemi jot për atë që ke bërë Allahun Xhelle Xhelaluhu. Vëllezër të nderuar, ti kërkojmë falje Allahu Xhelle Xhelaluhu për mëkatet edhe për të mëdhat. Të rinqemi nga keqja dhe nga padrejtësia, të ruhemi sepse padrejtësia dhulmu dhulumatun yawmal qiyamah. Padrejtësia është errësirë ditën e gjykimit. E ta lusim Allahun Xhelle Xhelaluhu të na japë orientimin e duhur dhe udhëzimin e duhur. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala zalimin.
ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ترسمتون عبد الله بن عباس عبد الله بن مسعود عائشة رضي الله عنهم أبي سعيد وأنيس رضي الله عنهما تجي ترسمتون عن النبي عليه الصلاة والسلام سكثان التائب من الذنب كمن لا ذنب له A i cili pendohet nga mëkati është sikur a i që se ka vepruar mëkatin fare. Është si dikush që nuk e ka vepruar fare mëkatin pra se jafshin Allahu Gjelle Gjelalu. Ndërsa në një hadith tjetër, gjithashtu në hadith Hasan, si që tregon pra profeti Alehi Salatu e Selam, thot, Kullu ibnu Adem e khatta, wa khairul khatta inet të wabun. Të gjithë bita ademit janë gabimtarë, edhe unë vllai jot, edhe unë vllai im, edhe ti o vllai im, që të gjithë, edhe ti o motra im, të gjithë neve jemi gabimtarë, të gjithë bëjmë mëkate, të gjithë bëjmë gjunaje, të gjithë bëjmë gabime, por se më i miri prej atyre të cilët bëjnë gabim, kush më shumë edhe kush më pak, më i miri është ai i cili pra pendohet wa khairul khata'in at-tawwabun. Ata cilët janë më të mirë prej gabimtarëve, prej të birëve të ademit, edhe pse kjo është natyra njerëzore, që ai është gabimtar, më të mirët janë ata cilët pendohen edhe mundohen që ta lejnë gabimin edhe të heqin dorë prej tij. Këto janë hadithet e qarta të Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. E pa dyshim edhe këto janë prej mirësisë edhe prej begatisë Allahu Xhelle Xhelaluhu. Sa shumë na jep neve mundësi që neve të fitojmë nga mëshira e tij, megjithse neve i japim pra shumë shkas Allahu Xhelle Xhelaluhu me mëkatet edhe me tmetat tona dhe me gabimet tona që të marrim pra diçka prej dënimit ose diçka prej ndëshkimit të tij Zot na ruaj. Sa shumë Allahu Xhelle Xhelaluhu pëlqen prej nesh pendohemi, a ka kush pendohet edhe a ka kush kërkon falje prej Allahu Xhelle Xhelaluhu, se me të vërtetë i madhi Zot kënaqet me pendimin në robit ti, nuk do të gjeni më më shiruës e se Allahu Gjeleshanu, nuk do të gjeni më të begat edhe më të mirë me kryeza se se Allahu Gjelle Gjelalu. Dhe birit ademit i heri bin qaf, i heri kërka, i heri ashtu, i heri dyre trer, pas ta i mërzitet për teje, dërsa Allahu Gjelle Gjelalu, sa më shumë ti kërkosh, aqë më shumë knaqet për teje dhe aqë më shumë, të jep edhe aq më afër të afron Allahu Xhelle Xhelaluhu. Është ndryshe nga ajo që mendojmë neve në raport me krijesat. Ky është i plot fuqishmi Allahu Xhelle Xhelaluhu. O Zot, hynë ty të drejtohemi me sinqeritet, na falë dhe na mëshiro. O Zot, hynë ty të lutemi në këtë xhumat begat, dalim prej kësaj xhamie me mëkate të falura. O Zot, hynë ty të lutemi në këtë vend begat që është një shtëpi prej shtëpive tuaja. O Zot, nderoj ata cilët janë pranishëm se janë mysafirët e tu, e ti më së miri din ti nderosh mysafirët. O i madhi Zot, ty të lutemi, na ndriçon neve në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Na fal neve begatin këtë jetë, na fal udhëzimin neve, prindve tan, fëmijëve tan, të afërmve tan, gjithkujt o Allah, i cili ka lidhje me ty dhe i cili don udhëzimin. O Zot, ty të lutemi, mos në ndëshkon neve me atë që bëjnë të padishmit ose me ndjeletët prej nesh. O Zot, hynë ty të lutemi, bashkoj zemrat e muslimanve dhe dëgjisë si që jemi në bashkon gjenetet e begata. Inna Allahe je muru bil adli wal ihsani wa ita idhil gurba wa jenhani il fahshai wal munkeri wal bagi ja idhukum laallekum të dhekkerun wa atimi salam. Zot, ju nderoj.